sa shumë shpejtësi në këmbët të një 95 vjeçari, për të cilin koha duket se nuk pret. Herë në studio duke shkruar, herë duke piktoruar, herë duke kritikuar, herë duke kujtuar. Zoti është treguar bujar me lektasin, duke i dhëruar shumë dhunti. Muzikant, piktor, shkrimtar, përkthyes, kritik, por koha ku jetoj, nuk u tregua fort të drejtë me të. Edhe pse vjen nga një familje shqiptare, lindja e tij do ndodhte në Athinë, në vitin e largët 1929, qeveria zogiste kishte shpallur si armik të saj të Atin, Koçon, që i kishte shprehur hapur pikpamjet e tij kundër politikës së kohës, duke u bërë prej kështu e një atentati që arriti të shpëtoj, si që thot Leka, prej vullnetit të Zotit. Kam lindur në Athinë, ku babai ishte refugjat politik, si kundërshtar i Zogut, mbas vjetorit të 24 shkur Zogu u kthye nga Jugoslavia edhe mori përsëri fuqin. Edhe ne, babai i iku, deshte rezistonte, po u kthye fronti nga të gjithë anët. Ka tentuar përsëri një dy herë për të bërë kryengritje bashkë me shokët e tij antizogistë. Unë kam një filozofi, edhe babai po këtë filozofi ka pasur. Këtë pavarësisht nga rreziqet, duhet t'i ndodhesh vendin tënd. Para se të vinit ju, kam parë një citat të Çehovit që pikërisht këtë nënvizon, që njëri pa ambicie, pa nevojë për aksion, është kur gjen. E kuptojva këthimin tim, këthimin e familjes në përmet për një vit të plot, si një pajisje timin me Shqipërin, me portretet e saj, me pejsazhet e saj, me mënyrën e jetesës, me tipat e saj, me tipin shqiptar. Edhe i thitha në përmjet genit tim. Edhe shumë shok të mi më thonë, si mbake mend disa gjëra nga përmeti kur qëndrove edhe vetëm 12 muaj atje. Edhe u ktheva atje vetëm për disa javë. Në njëherë, shmë lejon të diktatura, shmë lejon të internimi. Familja e Koçotasit përbëhej nga tre dje me një vajzë, të gjithë ndryshëm për nga prirje dhe aftësitë e tyre intelektuale. Leka dashuron të artin dhe letërsin, ndaj, ndoqi studimet për violinçel, në shkollën e parë të krijuar në Shqipëri, vendim që i shpëtoi dhe të ardhmen. Ishe fëmijë i treti ndër fëmijët e prindëve të mi. Mbas të madhit që Napoleonit, edhe teftës, isha unë, pastaj Ylli. Edhe kemi pasur profil të ndryshëm në jetë. Napoleoni ishte i fort në matematikë dhe mendimtar. Tefta ishte pavarur edhe tregoi me jetën e vetë që përfundoi edhe në burg. Jo se e meritonte, po ishte koha që nuk lejon të pavarësi. Bënte shaka edhe me ministrën e arsimit,
në mënyrën e regjimit të diktaturës, këto ishin provokime, nuk ishin liri e cila tregon një njeri që duhet i nkurajuar në këtë liri. Për të thënë fjallën e vetë, nuk ishte koha e personaliteteve, ishte koha e turmës që bërhoret. Dhe kemi marrë më qafë nga kjo. Isha të përri dhe në mbash muzikës edhe mbash artit, kurse vlaj vogli ylli ishte një tru shpikës. Ka meritën të këtë shpikur një motor pak holodok edhe mori patentën botërore dhe amerikane. Por nuk i vlejti sepse edhe në bashkë diktaturës nuk ishte njeri që të mendonte me perspektivë. Që ta bënte Shqipërinë adheu në një shpikje të tillë. Unë jam i vetëmi që nuk u burgosa, përshkak se duke qenë violoncellist edhe me një kohë që nuk ekzistonte shkolla e muzikës, më mbajtë në punë për 20 vjetë me radhë, edhe pastaj kur dollën, krijuo konservatori dhe dollën të kuadrat të reja, mua më përjashtuan edhe më ndërguan në punë krau, ku punova me punë shkraut edhe përkëthimeve, deri sa më erdi ora familjes që të internoj më në 75-ën, bashkë me një valë të gjerë internimesh. Edhe kalova 15 vjetë e fundit të diktaturës në fshatë, në Mizeqe, Grabian, punë krau. Kjo është angazhimi im me punën gjatë diktaturës. I internuar më 1975-ën, për arsye politike në Grabian të Lushnjës. Artisti Lektasi kaloi një rini tepër të vështirë. Babai, xhaxhai, daja, vëllai kishin qenë në burg politik. Kështu, i konsideruar si pjesëtar i një familjeje të padëshiruar nga regjimi, ai do të përsekutohej si shumë të tjerë. E internuan, ndërsa studionte për violinçel. Ai ndërpret edhe studimin e instrumentit, sepse në internim ishte i dënuar të merrej me punë bujqësore. E gjithë jeta e tij artistike ka kaluar përmes vështirësive. Artisti kishte lindur në një familje me bindje të thella antikomuniste, kështu që nga viti 1957 ati i mohuan shumë të drejta. Vite më pas, kur nisi të merrej kryesisht me pikturën, i hoqën nga ekspozita dy punime të tij, ndërsa më 1967-ën e pushuan duke dënuar që të punonte në fermë. I ndodhur mes njerëzve të përvuajtur, ai e shkroi historinë të internuarve me një kod të veçantë piktorik, duke e bërë të paharrueshme. Thank you.
ne ndiqnim luftën me anë radios edhe shpresonim që të për hir të pozicionit gjeografik të Shqipërisë do të çliroheshim dhe ne do të liroheshim edhe do të i përkishnim perëndimit. Edhe ndodhi e kundërta. Lufta në solli komunizmin edhe për ne familjen time solli edhe burgoshje masive në familjen time të ngushte në farefishin tim. Babaj, Gjagjaj, dhe morën dënime të rënda, 20 vjetë bëri babaj, 17 vjetë bëri Gjagjaj dhe vdikë në Burel. Daja mori 10 vjetë në Peshkopi, pa lidhje fare me Peshkopin, sepse banonte, ishte gjukatës në Burel. Edhe vllai u burgoshte dhe u dënua 10 vjetë, sepse ishte kënë Kosovë si vullnetar kundër qëtnikve të Malezijës me një formacion të balit. Edhe plus asaj kishte hyrë në një grup para zgjedhjeve të 45-ës për krahur një opozitë që do të delte si një demokraci. Tefta gjithashtu u përjashtua nga çdo punë, sepse deshën ta rekrutonin si informatore, për ta thënë me gjuhë të kulturuar. Edhe si shpërblim që nuk pranoi, nuk e punëshuan kur. Vetëm Ylli bëri shkollën teknike, sepse bëri një gest që u quhet heroik, po ishte i nevojshëm për në atë moment se shpëtoi depon e karburantit duke e shuar atë levën edhe u doq. Edhe vuajti 5 muaj në shpital. Edhe prandaj i dhanë të drejtën të kthehet në Politeknikumin për të dhënë provimet e maturës, nga e cila ishte përjashtuar për arsye politike. Edhe prej asaj dite mundi të përfitoj dhe fakultetin. Edhe arriti edhe për këtë që u thash që unë pa ishe me dy patenta nërkomtare të Europës dhe botënore dhe të Amerikës. Për një motor pa kolodok të fjeshtuar në maksimum, për të cilin dha gjithçka nga jeta e tij. Ka 2 vjet që ka vdekur, pa mundur të bëj zbatimin e kësaj shpiqje, sepse nuk pati përkrahje. Unë u arrestova, edhe u dënova moshën 17-vjeçare. Por si e rrezikshëm farqi ishe në qonë e mburë Borrelit, se ashtu menohet e rrezim si ishe i rrezikshëm. Dhe se, ma përpare dushe të thoshe se gjatë hetusis, një në ata që o mundoshin sigurim ishte dhe të implikoshin me grupit tonë, ishte edhe Lega. Edhe, ka vazhdu disa kohë, ajo si thosh hetësia rreth personit të Lekës. Por natyrisht nuk ishte që deponoshe për Lekën, për arsye se marrëdhëniet e mia me Lekën ishte si një fëmijë me një të rritur, si një nxënës me një epror, a kupton, si mund të bëshin si bisedash. Dhe megjithatë u mëll në paqë ajo kërkesa që kishin për Lekën, ma vonë natyrisht unë mandena përfundova në Burg Borrelit.
Patja në Burgurelit, që tonë atët bukëshën që ishën të interesion për me ditë se kusha kjo e fëmijë që ka ardhë në Burgurelit, nërta i ishte, e kishën marrë vështë e nga rrethet muzikore, kishte marrë vështë edhe i ati i Leks e bashkë me Arqen që ishën që të dhëtë. Dhe ma vonë në mora vështë është i ati i Leks, Koçotasi, Kiletasi, dy individ që i kanë spikuar në historinë e Shqipnisë, sidomos mas 24-shit, kanë pasur role të rëndësishme si ministra, deputete, antar kabineti gjithmonë, edhe aty kuptova mandena se Leka ma sjellën e tij prezantonte kulturën dhe qytetarinë e kësaj familje. Në këtë ku përmëndaj gjatë, përmëndaj me Zotin Koqo, me tjatin, atë, nërsa Agja, fatkecësht në një epidemi zverdhë që era në atë kohë, në 61-shën e diqë, bilet e kam të mija më ka dekur, para dekaj, edhe, kështu që mas burgut më në nuk pa ta rasta shof Leken ma. Lektasi e njof në mardhënjet e familjarëve të mi, kryesisht të Timeti, me orkestrën e radios, e radios të hershme. Një orkestrë e cila u ngriti në vitet e okupacionit dhe që i shërbeu më shumë zhvillimit të muzikës në këne. Nga sa di nga të gjitha rrethanet e ndryshme familjare, Leka ka qendër instrumentistët e hershëm të kësaj orkestre, madje që u formua si violoncellist brenda këtij formacioni. Dieti në atë kohë mësimi i instrumenteve në Shqipëri ishte i reduktuar, kryesisht violina ishte instrument i bazë, instrumenta të frymës e tjerë. Violoncelli ishte një instrument që nuk kishte nxënësa të edukuar në Shqipëri. Por duke qenë se ishin mjeshtra italianë që në atë kohë kishin ardhur dhe shërbenin edhe për regjistrimet ndryshme pranë Radio Tiranës, atje disa të ri, si Ymer Skënderi, Mateo Guralumi, Lektasi, studiuan instrumentin e violoncellit, janë instrumentistat e parë. Në njohja e prindërve të mi me këta instrumentist, njofta dhe unë Lektasin, i cili ishte në të ko në fillim në Filharmoninë e Shtetit, institucionin e parë dhe më pas në Teatrin e Operës dhe Baletit. Dhe në momentin kur unë isha afruar pranë këtij institucioni dhe ishin dhe ditët e para të punës së tij, Leka ishte edhe njihej si një njeri krejtësisht të veçantë, jo kaq nga loja në violoncel se ai luante në orkestër dhe s'kam patur rast ta dëgjoj, nga korrektesa në punë, nga vullneti i madh dhe nga horizonti kulturor dhe talenti i tij i veçantë. Historia e njohjes me bashkëshorten është shumë interesante. Të dy vinin nga familje të persekutuara, e ky bashkaku i martesës së tyre, nga e cila lindi një djalë e një vajzë, të dy sot në emigracion. Jemi njohur me që ishin të dy prej familjes të përndjekura, dhe kështu që gjetëm njëri tjetrin, që të është natyrshëm. Se lidhjet të ndryshme ishin disit të ndaluara dhe të rrezikshme. Kemi dy fëmijë, edhe kështu kemi bërë detyrën ndaj shoqërisë. Vitet e para të demokracisë do shënjonin dhe ndryshimin në jetën e Lekës. Ai punësohet fillimisht në Ministrinë e Kulturës dhe më pas në Sekretariatin e Fesë në Kryeministri, traditë që nuk e ndan çdo të diel, ku ndjek me fanatizëm meshat kishtare. Erdi 90-ta, ndërimi i sistemit, dhe u emrova në Ministrinë e Kulturës dhe pastaj në Kryeministri, në sekretariatin për fetë. Ishim një
një sekretariat për tre personash. Ku punova deri në 98. E pastaj dola në pension. Ne takohemi shpesh ditën e diel. Unë këndoj në korin e katedrales ortodokse, për 30 vjet jam aty dhe Leka është një besimtar nga ata që vjen dhe shijon meshën çdo të diel. Dhe është atje i ulur rresht të parë dhe është ai komunikimi artistik që ndodh me korin e kishës ku her pas here kur tingëllimi arrin atë hynore, do thoshja, që ndodhë në këto ambjente kulti. Leka është një dëgjus shumë i mirë dhe ndërko, po edhe kritik. Në bas do meshe, ne takohemi dhe flasim për atë çka mund të bëhet më mirë. Ne takohemi shpesh në mbrëmjet, koncertet, ku ai nuk mungon asnjëherë, pavarësisht moshës. Mund të justifikohet edhe për ndonjë ditë kur bie shi. Jo, Leka është gjithmonë në sallën e koncerteve. Mosha, duke se është thjesht një numër për Lekën, zgjedh që të mos qëndroj pasiv. Nëse nuk është duke lexuar, pikturuar apo shkruar, e gjen në takime me shokët dhe aktivitete të ndryshme. Krijen herët në përgjeshi dhe filloj punën. Bile kam vështirësi për të zgjedhur çfarë pune të bëj. Edhe më pengon shumë që ta shtij që muzikën mund ta dëgjosh në kompjuter, të vonohem me digi muzike dhe të mos bëj detyrën që i kam caktuar vetes. Artisti duket se e ka gjetur dhe sekretin i e gjatësis, që nuk ka të bëj as pak me mbajtjen lark të veseve dhe genet. Kjo dihet, të paturit një plan edhe të ndjekurit e ati planin me vullnet të fort. Ajo edhe të ngrënët me karar. Jetë me plot pengje, por me një dashuri të madhe për Shqiprinë. Leka do që të kontribuoj ende për rinin, me një dëshirë të madhe për të shkuar në shumë shkolla e për të folur për muzikë të mirë, që si pas ti, po degradohet për shkak të masivitetit të platformave të ndryshme online. Nuk po më vjen rashti këtë flash në një klash, në 10 klasha, në 100 klasha shkolle, se çfarë dëm të madhë i shkaktojnë vetes duke mos dëgjuar muzikë. Ta shti që muzika dëgjohet me shkeljen e një tasti. Një kërkes e ka edhe për rinin e sotme. Të jenë kurioze edhe të ndjekin të shpaku një hobi të tyre me vendosmëri.
kurse horizontin thot kulturor dhe sidomos muzikën. Artistin e kanë djekur gjithmonë një moto që thot se nuk e ka lën asnjëherë në baltë. Të mos mbeten pasiv, po gjithmonë të ndjek një qëllim. Luftra, një regjim diktatorial, persekutim, një shekull rrëfim si një dëshmi brezash nga një njeri që ka çfarë për të rrëfyer për historinë e tyre jetësore, që vjen deri në ditët tona, e gjallë, e fotografuar dhe e dokumentuar.